Oh majmun, psikopat. E. O, vlla, don mu rrah ai, o njerëz, se e din. E din, është shumë i sigurt për rrehin, ai nuk e ka të sigurt, e ka të sigurt rrehmen, po ai don me rreh, o vlla. Edhe mu më duket sikur më ka i bajnë nerë, pasha Zotin e madh, se atë e plotësu dëshirën. Po pse ti po ja mundësinë vëlla me rreh ato ti? Po je më se ka dal ka dal, se s'kam nuk kam me t'ja bë publike, kam për ta rreh si këtë fundit tash. E po edhe këtë në Rom, veç më ja marr shenjën një, ashtu më ja kallzu, edhe unë veç gishtin e kamës do t'ja kallzoj, sa ta dini ju. Mos ja vën atë pat, hiç, dalin jo, edhe kur të rrehet dalin tu kallzu, je tu rrejt unë. E qysh, ai ka njerëz që kanë qef me rreja? Po shakët e familjes një njeri ja ka ato pasi. Se një njeri si më ka rrej herë më rrej prap. Ajo pa tjetër, s'diskutohet. O zoti ma të bisti kva. Rrushë ti mos ale se të morin peng gjinja. Për shame e ka mundësinë me dhënë vasa në TikTok, nuk kam qa me i bo. Nuk mundem, që? Bjeri, ha. Je, pjerdhin ta. Prej afër nuk ka sha, besoj, kur e kam shku afër aty nuk ka sha. Po jo bre, më ka që ase ai Nejse, për audiencë e bën, ku gjë tjetër. Futen e kanë ram, fute. Futen e kanë. Rasimi ka qef më rrej se i bën hajër. Pa është një i lega një, ja, lega, e janë disa njerëz o rushe, se nuk jam psikolog, po nuk jam çdo shumë me kuptu, si dhe motës vet, e nonës vet, o pasha familje nonë e motës, i hypin për pak shikueshmëri. Ai të kuptu. Edhe është njeri i varur nga TikToku në krejt aspektet. I vjen gazi, ujë të drejta të fut mujit me i pagu, po nuk bani TikTok, nuk ka ku me i marrë. Po pse më dhe nuk del me punu? Po ju është se është i varur fort prej TikTokut, ai 100%. E ke kot. Nuk ka mu, ai nuk shkojnë mu në punë kur, as merren me korrupsion. Me TikTok. Luan, Nuk ka mu ai varur totalisht prej TikTokut, është totalisht i varur. Edhe du të me bon se s'ban ai, se s'ban ai edhe kur çifti i atij, kur ti vdesin nona, për me i marrë pensionin e majnë 6 vjet në FGF, nuk i ka zojnë shtetit se ka dek. Vesh me vazhdu Po, Aron, Aron. Jo, një lek. Aron, a mund më të bëva, mund më të kallzu diçka vëlla? E kom shoh se gjekëm privat. Leni tani këto filma, po shumë se një të bëj lojë. Unë e kom shoh unë. Ai po, E kom shoh Fakti që të marrë frymë ala nuk është e vërtet. Vetëm Jo, jo, seriozisht të fol, po unë seriozisht të fol, është gjekën e merret e shoh këta për punën të ditë që i folëm sot. Dhe tha fol tha me Aroni, tha privat. Ujku i vjetër, çka ka me i bë më ujku i vjetër? Unë për zotin e madh s'di çka me bë më, çka me bë më? Aprili li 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 li. O ble, Rushe, urna. Mos mundësi me bë, kam bë, shok, kam po bë. desni per. Me bë. Ua, ju asesën i prilli. Ili, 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 ili. Mi prilli, aprili li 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 li. O, nuk e di pse jeni të komentu hala për atë person, kështu që. Ciao, ciao Blerton, ciao Rushe.